Përshëndetje, jemi në podcast, jemi në radar, do të fokusohemi tek siguria, me nesh bashkuar ish oficeri i forcave speciale, zoti Denis Deliu. Zoti Deliu, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit për ftesën, e vlerësoj. Kënaqësi për mua. Prania juaj do të thotë shumë për ne, siç dihet Shqipëria është anëtare e NATO-s që nga viti 2009, sa realisht jemi sot kontribues sigurie për rajonin tonë të vogël, por edhe më gjerë. Po Shqipëria në fakt ka krijuar goxha eksperiencë duke qenë anëtare e NATO-s. Kjo si në trajnimin e burimeve njerëzore, po ashtu edhe në pjesëmarrje të misioneve luftarake edhe paqërujtëse. Aty është terreni ku realisht forcat tona të armatosura përballen me procedura, standardën, trajnimin, por edhe nivelin e kapacitetit përgatitjes tyre dhe për hir të vërtetës, forcat e armatosura të Shqipërisë në çdo mision apo në çdo trajnim kanë treguar një kualitet për sa i përket burimeve njerëzore. Shqiptarët realisht e meritojnë të quhen popull i zgjuar dhe normalisht kanë shkëlqyer si në misione luftarake, ashtu edhe paqërujtëse, por dhe trajnime të ndryshme. Shqipëria gjatë kësaj kohe në NATO, e gjithë kjo eksperiencë ka ndikuar që forcat armatosura të reformohen vit pas viti, por dhe të adaptohen me të gjitha ndryshimet e reja që i duhen kryesisht në luftën moderne, do ta përmendja. Dhe sot, për hir të vërtetës, ne kemi forcat armatosura të cilat kanë marrë investime për sa i përket trajtimit financiar të tyre, për sa i përket dhe trajnimeve, por dhe modernizimin teknologjik. Këtu do përmendja disa modernizime që realisht kanë ngritur kapacitetet e forcave të armatosura. Modernizimet kryesisht janë tek forcat speciale, forcat komando, forcat detare kemi modernizim tek forcat ajrore, tek shërbimi inteligjent ushtarak, por dhe te struktura tjetër, batalioni i dytë i lehtë i kumësorisë mekanizuar, ku realisht është pajisur dhe është i disponueshëm dhe i gatshëm si batalion i gatshëm për sa i përket nevojave të NATO-s. Zoti Deliu, janë forcat tona përgatitur edhe për luftë konvencionale, jo vetëm për rolin e saj dhe misionin paqëruesës që ndodh shpesh? Shqipëria realisht ka një numër të vogël të forcave të armatosura për sa i përket kapaciteteve, por ne në kuadër dhe të detyrimeve që Shqipëria ka për sa i përket antarësimit në NATO, gjithmonë Shqipëria i ka përmbushur ato detyrime dhe realisht Shqipëria ka pasur batalione në disa vende për sa i përket pengimvonimit dhe mbrojtjes së territorit deri në një moment të dytë, nëse Shqipëria do rrezikohej dhe do mbulohej nga forcat e NATO-s. Duhet të sjellim në vëmendjen tonë që realisht Shqipëria ka disa kapacitete të munguara, siç janë forcat ajrore dhe mbështetja e patrullimit të ajrit me avion të forcës ajrore. Këtë e kryen NATO nëpërmjet shteteve mike, nëpërmjet Italisë dhe Greqisë me rotacion, por së shpejti qeveria shqiptare, Ministria e Mbrojtjes, shtabi i përgjithshëm ka një vizion për sa i përket mbështetjes forcave ajrore dhe me avion luftarak. Megjithse duhet të kuptojmë që janë të kushtueshëm, por është një kapacitet shumë i nevojshëm dhe një kapacitet do thoja krenarie për sa i përket mbrojtjes së territorit me avion të forcave të armatosura. Batalionet që ne kemi sot në kuadër të reformimit, por dhe një riorganizim të ri të strukturës forcave të armatosura janë kthyer në regjiment dhe sjell në vëmendjen tuaj këtu që ne kemi në parlament mandatin tjetër që shkoi, kemi miratuar një ligj për rezervistët, një ligj i kërkuar dhe nga NATO, ku realisht jep mundësi forcës armatosur që të kompletojë dhe t'i kthej këto batalione në regjimente, çka nënkupton një numër më të madh burimesh njerëzore, por dhe asetesh teknologjike, por dhe armë të cilat do të shërbejnë që këto regjimente të jenë plotësisht funksionale në mbrojtje të territorit shqiptar. Zoti Deliu, ju thatë që sa i takon sigurisë ajrore, duhet që Shqipëria të bëjë më shumë, le ta themi me këto fjalë, por baza ajrore e Kuçovës është një tregues që do të bëhet më shumë në këtë lloj drejtimi? Baza ajrore e Kuçovës e NATO-s është realisht për ne një privilegj, por edhe një përgjegjësi.
privilegjesh pasi është e vetmja bazë e NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Kujtojmë që ne kemi 4 vende të tjera që janë antarë të NATO-s, që është Kroacia, Malezi, Maqedonia e Veriut, ndërkohë që kemi vetëm një bazë ajrore taktike e cila është në Shqipëri. Kjo është një privilegj, do thoja unë, por në ana tjetër është dhe një përgjegjësi, pasi NATO ka objektivat e saj, ka atë analizën e riskut, por dhe vlerësimin që i bën edhe situatës gjeostrategjike, por dhe në nivelin operacional dhe në nivelin taktik. Për sa i përket bazës ajrore në Kuçov, janë të gjitha ato kapacitete të nevojshme që i duhen NATO-s për të mbështetur fillimisht vendet e NATO-s, por dhe për t'u gjendur çdo detyre që realisht NATO-s do t'i kërkohet. Dhe kjo bazë taktike do të shërbej si bazë furnizimi, fluturimi, ulje ngritje, por dhe trajnimi të forcave ajrore, por dhe komponentëve të tjerë. Dhe ne kemi parë shpesh dhe nëpër media ku realisht forcat e NATO-s kanë kryer sëvitje të përbashkëta apo patrullime të ndryshme. Kjo bazë realisht bashkëpunon me forcat ajrore shqiptare dhe me forcat armatosura dhe besoj që do të jetë një pikë mbështetje për sa i përket trajnimit të pilotëve tanë të forcave ajrore, por dhe shkëmbimit të eksperiencave nëpërmjet trajnimeve të ndryshme me pilotët e vendeve të NATO-s, por dhe njohin nga afër për sa i përket armatimit, municionit, por dhe avionëve fluturues. Shqipëria ka rritur buxhetin për mbrojtjen në 2% të prodhimit të brendshëm bruto. A duhet vendosur kjo shumë në një mënyrë më strategjike apo thjesht simbolike për përmbushjen e detyrimeve që vendos NATO ndaj Shqipërisë si vend antar i saj? Shqipëria me nisjen e luftës në Ukrainë, nga sulmi rus, realisht në të gjithë Evropën ka ndryshuar qasja politike për sa i përket sigurisë. Dhe normalisht edhe këtu në Shqipëri është reflektuar. Leadershipi politik ka kuptuar që siguria nuk është më e mirëqenë, por në siguri ne duhet të investojmë çdo ditë dhe duhet të shkojmë në rritje. Pasi siguria ne na bën të mundur që të jemi më të qetë, të jemi më të mbrojtur, por duhet ta kuptojmë që nuk ka një siguri pa investime. Dhe sot qasja politike është më e ndryshme dhe duhet jemi të gëzuar për këtë, pasi realisht kanë filluar të kuptojnë që mbrojtja ka nevojë për investime dhe ka nevojë për një vëmendje të shtuar. Rritja ka ardhur vit pas viti, për hir të vërtetës nuk është e mjaftueshme, duhet patjetër që shteti shqiptar të rrisi akoma më shumë, por kuptohet pasi buxheti i shtetit aq është, Shqipëria është një vend që realisht aspiron Bashkimin Evropian dhe ka dhe shumë fusha të tjera, sektorë të tjerë të ndjeshëm, ku duhet të investoj që të plotësoj ato standardet për sa i përket antarësimit në Bashkimin Evropian, por qasja dhe rritja është në rritje për sa i përket investimeve në mbrojtje. Investimi strategjik duhet të jetë një investim i zgjuar, duke marrë dhe shembull edhe luftën e fundit në Ukrainë. Pse themi zgjuar? Për shembull, ne jemi vend i vogël dhe normalisht kemi edhe pak forca dhe mundësi të pakta për sa i përket mbështetjes me infrastrukturë apo me teknologji super moderne siç do të kishte një shtet i fortë i NATO-s. Por ne duhet të investojmë me zgjuarsi dhe duhet të forcojmë ato kapacitete që realisht i kemi shumë të lehtë dhe mund të jemi shumë më të avancuar edhe se shtetet e mëdha. Për shembull, nëse ne do të investojmë me zgjuarsi në forcat speciale, forcat komando, në shërbimin inteligjent ushtarak, në sigurinë kibernetike, në mbrojtjen ajrore, në sistemet e dronëve, në sistemet e raketave Javelin, ku realisht ne është edhe e ditur që ne kemi marrë një porosi sipas kontratave që Ministria e Mbrojtjes ka lidhur me kompaninë Javelin, ne sot kemi në Shqipëri raketa Javelin, të cilat në nisur nga lufta e fundit në Ukrainë kanë qenë shumë të suksesshme përdorimi i Javelinëve, duke përdorur forcat speciale, por dhe komando në trajnimin e tyre, por dhe përdorimin e tyre në fushë betejë, i kanë bërë të mundur një dëm shumë të madh shtetit rus për sa i përket avionëve luftarak, por dhe helikopterët e sulmit.
Ky është investim i zgjuar, pra ti nuk ke mundësi të blesh një avion luftarak që kushton minimumi $40 milion, por ti ke mundësi të blesh një Javelin, e cila mund ta hedhë këtë avionin luftarak që e ka një shtet që nesër mund të sulmoj. Ndërkohë kemi dronë të armatosur që kemi blerë dhe kemi dhe kontrata të tjera në vazhdim që disa janë dhe kontrata sekrete dhe nuk mund të thuhen edhe nëpër media. Shqipëria realisht po avancon për sa i përket mbrojtjes dhe unë e them me bindje që është një mbrojtje e zgjuar, por duhet akoma më shumë. Qartë, po ashtu neve kemi parë para disa kohësh në një mbledhje që kishte kryeministri Edi Rama më saktë në asamblen që zhvilloi të Partisë Socialiste, ai foli që për mbrojtjen do të bëhet akoma më shumë dhe nga një vend eksportues do kthehemi dhe në një vend prodhues. Dhe si shikoni ju këtë? Shikojmë që ka disa baza, po ashtu edhe disa pika, fabrika prodhimi që po shtohen së fundmi, është gjë e mirë kjo për Shqipërinë? Në fakt unë në mandatin tim si deputet që në vitet e para pa filluar dhe lufta në Ukrainë dhe pa qenë kyçasje politike në Evropë apo në botë, kam kërkuar që realisht Shqipëria të ishte një prodhuese e armëve dhe municioneve. Janë gjitha mundësitë, ne kemi pasur një eksperiencë të mëparshme, kemi pasur dhe fabrikat, kombinatet apo uzinat të cilat realisht në Shqipëri kanë arritur të prodhojnë dhe armë shumë të mira, qoftë kjo armë të këmbësorisë, por dhe municione apo lëndë shpërthyese. Ndërkohë, vitet e fundit realisht ishte lënë në mshirë të fatit, ashtu si kombinatet, uzinat, por edhe burimet njerëzore ishin pa trajtuar mirë apo pa një lloj evidence se ku ndodhen këto njerëz që kanë ndjeni apo kanë pasur një eksperiencë për sa i përket prodhimit të armëve dhe municioneve. Nevoja e solli që edhe Shqipëria përfshihet në këtë lloj biznesi, do thoja unë, që është realisht sot një biznes i nevojshëm, i domosdoshëm, por edhe i suksesshëm. Dhe ti fillimisht do të punosh dhe do të prodhosh për të mbuluar nevojat e tua brenda, për forcat e sigurisë, forcat armatosura, policinë e shtetit, Gardën e Republikës, policinë e burgjeve, shërbime sekrete, dhe pasi ti të mbulosh nevojat e tua, mund të eksportosh. Qoftë kjo në vendet e NATO-s, por dhe jashtë tyre. Dhe ne kemi miratuar 2 ligje shumë të mira në parlament, diku para 2 vitesh, të cilat realisht janë implementuar, janë krijuar dhe kompanitë, janë krijuar dhe partneritetet, ndërkohë që Shqipëria është rrugë mbar dhe shpresojmë që për pak kohë ne të kemi edhe dronë të armatosur të prodhuar made in Albania, edhe mjetet blinduara, por dhe armatim, për sa i përket armatimit lehtë këmbësorisë, por ndoshta me një kooperim, kjo edhe me kompani prestigjioze të NATO-s, të cilat do ta shikojnë Shqipërinë si një partner serioz, që ka dhe resurse, që ka dhe burime njerëzore, por dhe ka dhe burime natyrore për sa i përket ngritjes tyre kapacitete. Shqipëria është në rrugën e drejtë dhe mendoj që shumë shpejt ne do të mbulojmë edhe nevojat tona, por do të jemi edhe suksesshëm në treg. Uroj që të jemi shumë serioz për sa i përket krijimit të brandit apo krijimit emrit për sa i përket prodhimit të armëve dhe municioneve. Fokusohemi tek rajoni. Kosova dhe Serbia dihet për tensionet që kanë pasur, sidomos në veriun e Kosovës. Sa evidente janë këto tensione dhe a mund të shkojë drejt ndoshta një konflikti më përshkallëzuar? Kjo është një pyetje në fakt shumë e drejtë dhe shqetësuese. Ne e pam gjithë nga sulmi i Banjskës, kuptuam që megjithëse në Kosovë prej shumë vitesh që për shpalljes pavarësisë kemi trupat e KFOR-it, Kosova ngelet një zonë e brisht, që realisht mbetet, sidomos veriu i Kosovës, mbetet e kërcënuar. Sulmi i Banjskës tregoi që Serbia nuk heq dorë nga lufta hibride, e cila lufta hibride kombinohet financimi i partive politike, financimi i serbëve të cilët jetojnë në veriun e Kosovës, mbështetja me armatim, municion, trajnime të ndryshme, dezinformimi, janë disa nga taktikat dhe teknikat që realisht Serbia i tenton dhe i provon çdo ditë për sa i përket destabilizimit, kryesisht në veriun e Kosovës. Sulmi i Banjskës i tregoi edhe botës, jo vetëm ekspertëve ushtarak, por dhe atyre politik, por dhe njerëzve të thjesht kuptoi që realisht Serbia mbetet një kërcënim serioz për Kosovën. Dhe fakti që edhe KFOR-i ndodhet aty,
pra nuk e bën atë Kosovën një shtet 100% të sigurt. Pasi Serbia do të mohonte, planet të tyre do të mohonte përfshirjen direkte në veriun e Kosovës, por me luftën hibride, nëpërmjet luftës hibride, trajnimit të grupeve terroriste, do të kërkonte atë destabilizimin e veriut dhe pastaj, pse jo, dhe gjithë Kosovës. Gjë që të çonte në diskutim edhe stabilitetin politik, por dhe qëndrueshmërinë apo prezencën e KFOR-it në Kosovë. Fatmirësisht, sulmi i Banjskës dështoi dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO e kuptoi më së miri se kush janë politikat dhe veprimet që realisht Serbia kryen në Kosovë. Dhe unë do thoja që përveç prezencës KFOR-it, Kosova duhet patjetër që të forcohet edhe vetë ushtarakisht, por ndërkohë dhe të lidhi marrëdhënie të ngushta politike, ekonomike dhe ushtarake me Kroacinë, me Shqipërinë, por dhe me vende të tjera të NATO-s siç janë Ballkani Perëndimor, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi. Serbia e mbështetur nga Rusia mbetet një aktor kyç për destabilizimin e Kosovës dhe rrezikun e saj. Ajo tenton me të gjitha mënyrat, por luftë konvencionale për momentin nuk mund të ketë për shkak të rezolutës të OKB-s 1244, por edhe për shkak të prezencës KFOR-it. Por ajo tenton me luftë hibride. Dhe lufta hibride është parë e suksesshme në fillimisht në Krime nga Rusia, ku realisht nuk u përdor asnjë fishek për ta marrë Krimen, por u përdor financimi i partive politike, mbështetja e grupeve terroriste apo popullsisë proruse në atë rajon, blerja e politikanëve dhe komandantëve, ndërkohë trajnimi i popullsisë proruse për sa i përket armatimit dhe pajisjeve të tjera ushtarake. Gjitha këto të çuan që Rusia ta marrë Krimen pa shkrepur asnjë fishek. Dhe kjo lloj politike ndiqet dhe në veriun e Kosovës. Dhe sulmi i Banjskës e tregoi më së miri këtë. Ndërkohë që nga raportet e shërbimeve inteligjente, qoftë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, por edhe të NATO-s, kemi një lloj tendence nga ana e Serbisë për trajnimin e grupeve terroriste dhe avancimin e destabilizimit të veriut të Kosovës, por dhe gjithë Kosovës. Gjë që po mbahet në monitorim, por Kosova duhet të jetë shumë e kujdesshme dhe duhet forcohet ushtarakisht. Vetëm kjo është zgjidhja për sa i përket një parandalimi të mundshëm. Apo kthehet Ballkani në një zonë rivaliteti mes Perëndimit dhe Rusisë, ku them Rusisë, edhe aleatët që gjenden pas. Ballkani Perëndimor, për hir të vërtetës, ngelet një zonë e brisht në kuptimin gjeostrategjik, pasi Rusia është prej kohësh prezente duke dominuar nëpërmjet presionit dhe mbështetjes që i jep Serbisë, e gjitha kjo fillimisht ndikon në Kosovë, por dhe në Bosnjë Hercegovinë. Madje Bosnjë Hercegovina mbetet, Republika Srpska mbetet akoma më rrezikuar, pasi atje kemi një lider politik, lideri Dodik, i cili është shpallur dhe non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por i cili ka një miqësi shumë të fortë me presidentin Putin, por dhe Vučić, dhe ndjek politikat e tyre hap pas hapi, ndërkohë që ka bërë thirrje për kohësh punonjësve të policisë dhe punonjësve të forcat armatosura që të zhvishen nga uniforma dhe të bashkohen lëvizjes tij apo mbështetjes për destabilizim të Republikës Srpska. Kjo gjë nuk ka arritur në fakt të bëhet aq mirë në veriun e Kosovës, megjithse nuk ka një lider mirëfillt siç është Dodik. Veriu i Kosovës mbetet i brisht për destabilizim, ndërkohë që kemi parë punonjës policisë Kosovës para sulmit të Banjskës, të cilët ishin serb të veriut Kosovës, që u zhveshën nga uniformat e tyre dhe landët e tyre dhe nuk zbatuan urdhrat e qeverisë Kosovës. Të gjitha këto çojnë dhe bëjnë të mendosh që
Ballkani mbetet i brisht, ndërkohë që kemi një influencë për sa i përket bizneseve kineze apo qeverisë kineze, gjë që kjo shikohet dhe në doktrinën apo strategjinë e NATO-s për sa i përket vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe kryesisht vendeve të NATO-s, siç është Shqipëria, Kroacia, Maqedonia, Malizi. Kemi parë një grup shtetit të dështuar në Malzi, po ashtu edhe në Maqedoninë të Veriut, që Maqedonia e Veriut dhe Kosova dhe Malizi ndjes mos antarësoheshin në NATO, pasi antarësimi në NATO i jep një garanci këtyre vendeve për të pasur një stabilitet politik, por edhe ushtarak, por edhe një mbrojtje ushtarake në rast një sulmi konvencional. Unë mendoj që sulmi konvencional nuk është për momentin real apo prezent, vetëm nëse ne do të kemi një konflikt të ri, dhe konflikti i ri do të jetë i përmasave të mëdha që vendet e Ballkanit përfshihen, kryesisht vendet e NATO-s po flas. Pasi dihet që Kroacia, Shqipëria, Malizi, Maqedonia e Veriut kanë mbrojtje dhe ne një pjesë i NATO-s sot, nëse një vend i NATO-s sulmohet, NATO ndërhyn, por nëse ne do të kemi ndryshime të balancave ushtarake nëpër botë, nëse do të kemi një agravim apo hapjen e shumë konflikteve njëkohësisht, realisht Ballkani mbetet i kërcënuar. Por për momentin unë shikoj Kosovën dhe Bosnjën të kërcënuar. Po Shqipëria, sa e rrezikuar është nga një luftë hibride, siç e përshkruat dhe ju, dezinformim, ndikim politik, e nga ana tjetër po edhe sulme kibernetike që ne kemi parë, sidomos ata të sjella nga Irani. Lufta hibride është prezente çdo ditë dhe institucionet shqiptare realisht janë kryer detyrës dhe kohët e fundit kanë përballuar shumë sulme hibride dhe ne pas sulmeve të Iranit nxjerrëm edhe mësime në fakt dhe kemi investuar jashtë mase për sa i përket sigurisë kibernetike dhe çdo ditë kemi arritur edhe të marrim goxha eksperiencë. Sulmet hibride realisht janë prezente në Shqipëri. Kemi një lloj ndikimi rus dhe kinez, gjë që institucionet shqiptare në bashkëpunim me institucionet e NATO-s, por dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në koordinim të plotë për sa i përket parandalimit të këtyre ngjarjeve. Shqipëria është me fat dhe që është antare e NATO-s prej kohësh, gjë që NATO ka një qendër të monitorimit dhe menaxhimit të krizave, që nuk lejon që shtetet e NATO-s të kalojnë në destabilitet politik, ekonomik dhe ushtarak, por menaxhohen nga afër, ndërkohë që për sa i përket financimit të partive politike, ne kemi ngritur mekanizma për sa i përket nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, për sa i përket financimit, transparencës që partitë përdorin për financimin e tyre, ndërkohë që jemi në monitorim vazhdueshëm dhe për shkak të hapjes kapitujve me Bashkimin Evropian, gjë që të gjitha këto të ndihmojnë që ti të rrisësh standardet dhe influenca ruse dhe kineze mos të jetë aq e fortë. Por mbeten prezente, rreziku është gjithmonë real, por unë mendoj që institucionet shqiptare kanë krijuar atë mbrojtjen e nevojshme për sa i përket këtyre sulmeve dhe janë në monitorim vazhdueshëm dhe nuk e lejojnë që të avancojnë këto lloj sulmesh. Zoti Delio, duke parë në këtë situatë në cilën ndodhet bota, ku kemi disa vatra aktive luftrash, sidomos mes Ukrainës dhe Rusisë, por edhe mëtej, a është e nevojshme që të rikthehet detyrimi ushtarak në Shqipëri? Shërbimi detyrueshëm ushtarak është një pyetje me vend. Shërbimi detyrueshëm ushtarak në fakt është i nevojshëm kur shohim situatën që po ndodh në Ukrainë, kur shohim shumë vende demokratike dhe shumë të forta edhe se ne ushtarakisht vendet NATO-s sot po e fusin, po e implementojnë shërbimin detyrueshëm ushtarak. Shërbimi detyrueshëm ushtarak është një nevojë, mendoj, edhe emergjente edhe për shtetin shqiptar. Megjithse unë edhe kur isha deputet, por edhe tani në çdo studio apo ku më jepet mundësia, unë e them me bindje të plotë që shërbimi detyrueshëm ushtarak do të bëjë të mundur që brezi i ri
ta kuptoj në një kontekst tjetër sigurinë dhe ta kuptoj që siguria nuk vjen vetë, por duhet të kontribojnë gjithë, por dhe duhet ta dim shumë mirë që brezi i ri, shërbimi detyrueshëm ushtarak e bën më të fortë, e bën më të aftë për të përballuar sfidat të ndryshme që mund t'i kanosën Shqipërisë apo botës në të ardhmen. Kuptohet që shërbimi detyrueshëm ushtarak kërkon dhe një buxhet shtesë, pasi ka dhe kosto, dhe mendoj që edhe Shqipëria po e llogarit këtë punë, pasi thash në Ballkanin Perëndimor kemi Kroacinë që ka fut vendi NATO shërbimin ushtarak, por ndërkohë që e ka rikthyer dhe Serbia. Jo në nivelin e kozjatjes një vit apo më pak, ka gjetur disa mënyra, kryesisht për shembull Kroacia, për sa i përket edhe joshjes, do thoja unë, brezit të ri, por dhe shpërblimit, ndërkohë dhe përfitimit që ata mund të marrin nga shërbimi detyrueshëm ushtarak. Por janë metoda dhe mënyra që ti mund të mendosh se si ti brezin e ri ta trajnosh, të jetë i aftë, por dhe të kuptoj atë ndjenjen e atë dhe dashurisë, nëse do të ketë nevojë, atë dhe u jot kur kanoset nga rreziku. Unë mendoj që Shqipëria duhet ta implementojë shërbimin detyrueshëm ushtarak dhe duhet bëjë një lloj fillimisht me periudha të shkurtra, jo një vit, por pak më pak, gjë që kjo do të çonte dhe ta bënte pak më shumë joshse për brezin e ri dhe të kuptojnë gradualisht që realisht shërbimi detyrueshëm ushtarak është një gjë shumë e mirë për brezin e ri, i mëson për sa i përket përdorimit të armëve, i mëson disa aftësi që realisht në jetën civile nuk do t'i arrinte t'i mëson, i mëson sporte ndryshme, i forcon kalitjen, i forcon durimin, i mëson që të përballoj sfida ndryshme, pagjumësi, apo mungesën e vogël të ushqimit, apo marshime gjata, kohë e gjatë në terrene të panjohura, dhe gjitha këto e bëjnë brezin e ri më të fortë. Besoj që është një zgjidhje emergjente për sa i përket vendeve të vogla siç jemi ne, edhe ushtrive të vogla. Shërbimi detyrueshëm ushtarak do të jepte një lloj frymëre tjetër forcave të armatosura, do të bënte atë harmonizimin dhe kombinimin e popullsisë civile dhe forcave të armatosura, gjë që do të forconte kapacitetet e mbrojtjes kombëtare. Mendoni që jemi në luftë të ftohtë duke parë gjithë këto zhvillime në të cilat ndodhet bota? Realisht bota po avancon me shpejtësi drejt armatosjes dhe shumë shtete ndoshta edhe nuk i bëjnë publike, por në anën tjetër armatosen disa me qëllime armiqësore sulmuese, disa me qëllime mbrojtëse. Dhe Shqipëria është nga këto vende që nuk do të sulmojë njëri dhe nuk ka sulmu kur njëri, por duhet të marrë masa që realisht të mbrohet. Nëse do ta quajmë një luftë ftohtë, edhe mund të futet në një luftë ftohtë, pasi shumë shtete realisht po i rikthehen fortifikimeve, shumë shtete po i rikthehen prodhimit të armëve apo blerjeve të ndryshme në ato nevoja që realisht nuk i mbulojnë vetë. Shumë shtete dikur nuk prodhonin armë, sot po mundohen të prodhojnë armë dhe municione, gjë që kjo ka rritur rrezikun, ka rritur dhe atë situatën e paqëndrueshmërisë për sa i përket sigurisë në botë. Dhe forcimi i disa vendeve jo demokratike, siç është Rusia, siç është dhe Kina, po ashtu dhe Serbia në Ballkanin Perëndimor, janë disa tregues kritik që bota nuk mund të jetë e qetë. Duhet patjetër që ne të marrim masa për mbrojtje. Dhe lufta ftohtë duket e ftohtë, por në fakt është shumë pranë luftës së nxehtë dhe ti duhet marrësh masa që të përballosh luftën e nxehtë. Zoti Deliu, në këtë situatë krizash globale, sa të mundur e ka Shqipëria mobilizimin kombëtar, nëse kriza na prek dhe ne? Shqipëria, thash, ne kemi miratuar pak më parë, kemi miratuar një ligj për shërbimin rezervist dhe fillimisht kjo ka qenë edhe kërkesë e NATO-s, por edhe vullnet politik për të pasur një shërbim rezervist për t'u përgjigjur dhe mbështetur forcat armatosura.
gatishmëria për të qenë e mobilizimit kombëtar realisht kërkon më shumë punë, kërkon më shumë përpjekje, nuk është duhet ta themi, nuk është në nivelin e duhur, por është punuar dhe ka vazhduar qoftë me rekrutimin e brezit të ri, por dhe me fushatave të ndryshme ndërgjegjësuese në qarqe të ndryshme të vendit, për sa i përket punës që bëjnë forcat armatosura, por dhe mënyrës se si të rekrutohen apo benefitet që ata mund të përfitojnë nëse do të antarësohen. Të gjitha këto thash nuk mjaftojnë. Duhet bërë më shumë, duhen plane të gatshme, të qarta dhe duhet një lloj ndërgjegjësimi i popullsisë për sa i përket mobilizimit kombëtar. Është shumë e rëndësishme që të ndryshohet qasja, mendësia e gjithë popullit të kuptojë që nëse atdheu apo kombi kërkon dhe ka nevojë për ty, ti duhet shërbesh. Dhe jo gjithë e kuptojnë këtë, aq më tepër kur ti ja kërkon në një moment kritik. Pra kjo duhet vi gradualisht, duhet të rritet kjo ndërgjegje, kjo dëshirë, ky vullnet i popullit dhe duhet ta kuptojë që ai kur vi momenti, çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë duhet të përgjigjet thirrjes për mbrojtjen e atdheut. Kjo kërkon një punë realisht voluminoze, një punë bindëse, kërkon plane të qarta, kërkon kombinime të institucioneve të ndryshme, kërkon gatishmëri, kërkon investime të ndryshme, pasi janë shumë institucione, shumë njerëz që duhet futen në punë, shumë mekanizma që populli realisht i përgjigjet thirrjes në një moment kritik. Por duhet vazhdoj, kjo duhet vazhdoj edhe me ritme më të shpejta, edhe të bëhet fillimisht të bëhet në formë trajnimi, për sa i përket të trajnim të improvisuar në qytete të ndryshme. Ne kemi parë disa vende perëndimore, siç është Anglia apo Gjermania, realisht që po në pjesë të caktuara, zona të caktuara, ata po bëjnë plane të qarta për sa i përket evakuimit të popullsisë, për sa i përket mobilizimit kombëtar, por dhe përgatitjes spitaleve, për sa i përket plagosurve apo të vrarëve nëse do të kishte një situatë kritike. Të gjitha këto janë stërvitje që realisht ty të përgatisin për një rast ekstrem. Uroj që ai rast mos të vijë, por ne duhet të jemi gjithmonë gati dhe nëse ti arrin ta bindësh popullin, ta trajnosh e ta kesh gati, ti je i fituar. Nëse ti nuk arrin ta bindësh dhe ta trajnosh, e ke shumë vështirë kur të vijë momenti. Uroj mos na vi kur momenti, por qëndrosh gati dhe qëndrosh i fortë është një lloj garancie, do thoja unë, dhe një lloj parandalimi. Pra ti e mban sulmin larg. Se të gjithë shtetet që sulmojnë e kanë frikë atë që është i përgatitur. Qartë, zoti Delio, faleminderit shumë që ishte me ne në këtë hapësirë dhe faleminderit shumë për gjithë Faleminderit për ftesën. detajet, këshillat, por edhe ato që ju dini të bëni më mirë, sigurinë e treguat me të pritës dhe faleminderit shumë për çdo Faleminderit shumë për ftesën. E vlerësoj.